Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti për zilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Ju duhet vetëm një limon dhe bëjeni kuzhinën tuaj që të shkëlqej në mënyrë mjaft të thjesht. Ambistat e sotme kanë shumë të vështirë se ato në të kaluarën, pastrimin e kuzhinës për shkak të shumëllojshmërisë së pajisjeve moderne që ndodhen në kuzhinën tuaj. Shpërthimi i vazhdueshëm i yndyrës dhe përbërësve të tjerë ushqimor gjatë gatimit dhe përgatitjes së vakteve është problemi më i madh i zonjave. Ju që po e dëgjoni jeni shumë e fat, pasi këtu do të gjeni trukun i cili do t'ju aletësoj procesin e pastrimit. Ja si mund të përgatisni, përbërësit janë një limon, ujë i nxehtë dhe një peshqirë. Përgatitja: në një enë me madhësi mesatare hidhni një kokër limon, pastaj shtoni pak ujë të nxehtë. Këtë përzierje aplikoni në atë pjesë të kuzhinës ku yndyra ka krijuar perandorinë e saj. Lëreni për 10 minuta dhe më pas fshini me një copë të pastër. Kuzhina juaj do të ketë shkëlqimin e mëparshëm. Provoni dhe do të mbeteni të habitur nga rezultatet. Në vend të limonit, edhe uthulla e mollës do të kishte të njëjtin efekt. Këto janë produktet natyrale të pastrimit që nuk duhet të mungojnë në shtëpinë tuaj. Solucionet e pastrimit që blejmë në dyqan janë të mbushura me toksina. Në fakt, sipas studimeve në një shtëpi, gjenden plot 62 lëndë kimike toksike që shkaktojnë astmë, probleme të fertilitetit, çrregullime hormonale e të tjerë. E vërteta e hidhur është se njerëzit shpenzojnë shumë para të fituara me mund për të blerë produkte që sëmurin. Për fat të mirë ka shumë mënyra natyrale për të bërë vetë produkte të shëndetshme pastrimi. Për pastrim të përgjithshëm, ne ju këshillojmë se uthulla e bardhë është ideale për të pastruar shtëpinë nga myku dhe bakteret. Nëse e kombinoni me sot buke, mund të përfitoni një solucion ideal për pastrim të përgjithshëm. Përzini gjysmë gote me uthull të bardhë, 2 lugë gjelle me sot buke dhe 10 pika vaj esenciale limoni. Përzini së bashku në një shishe spërkatëse dhe pastroni me të. Pastrimi i pllakave. Solucionet pastruese në market janë të mbushura me ndotës që shkaktojnë sëmundje të ndryshme, por ju mund të lani pllakët me një solucion më të shëndetshëm. Përzini gjysmë filxhani me sot buke, pak sapun të lëngshëm, 5-10 pika vaj esencial lavande. Përzini së bashku dhe pastroni pllakët me sfungjer. Pastrimi i banjës. Përzini një lukë çaj me sot buke, një lukë çaj me sapun të lëngshëm, gjysmë gote me uthull të bardhë, 2 gota me ujë të nxehtë dhe 30 pika vaj esenciale limoni. Hidheni lëngun në një shishe spërkatëse dhe pastroni banjën me të. Pastrimi i dushit. Përdorni sasi të barabarta të uthullës të bardhë dhe larësi të enëve dhe hidheni lëngun në një shishe spërkatëse. Me këtë solucion mund të pastroni rubinetin, pllakën dhe kokën e dushit. Solucioni ka aromë të fortë, ndaj udhëzohet të mbani dritare të hapura. Larja xhamave. Përzini çerek filxhani me uthull të bardhë, gjysmë lugë çaj me sapun të lëngshëm, 8 pika vaj esencial portokalli dhe 2 gota ujë. Përzini të gjithë përbërësit në një shishe spërkatëse dhe përdoreni për të pastruar sipërfaqet e qelçta dhe dritaret. Kundër plurave, përzini 10 pika me vaj esencial limoni, 2 lugë gjelle me lëng limoni të freskët, 3-5 pika vaj ulliri dhe futini në një shishe spërkatëse. Përdorni leska pambuku për heqjen e plurave. Njollat e tapetit. Mbuloni njollën plotësisht me sot buke. Pas 10 minutash përthitheni me fshes korendi. Përzini një lugë gjelle me uthull të bardhë, një lukë gjelle me larës enësh dhe 2 gota ujë. Përdorni një sfungjer për të fërkuar dhe të pastruar njollën derisa të zhduket.
Lëkurat e agrumeve janë të para që përfundojnë në koshin e plerave kur ham një nga këto fruta të mrekullueshme. Megjithatë, këto lëkura mund të përdoren në shumë mënyra, disa prej të cilave janë vërtet gjeniale, dhe sot do t'ju flasim se si të pastrojmë shtëpinë me lëkurat e agrumeve. Për pastrimin e shtëpisë ju duhet uthull me limon. Mbuloni lëkurat e limonit me uthull molle, dhe do të përfitoni një solucion pastrimi natyral dhe aromatik që është efikas kundër baktereve. Freski në koshin e plerave. Hidhni disa lëkura limoni në koshin e plerave dhe gjithashtu për të larguar aromën e keqe. Pastrimi i enëve prej bakri dhe inoksi. Fërkoni enët e shtëpisë me krip. Gjithashtu, lëkura limonit do të shërbej për të rikthyer shkëlqimin e humbur. Pastrimi mikrovalës. Vendosni në mikroval një enë të mbushur në gjysmë me ujë dhe shtoni disa lëkura limoni. Ndizeni mikrovalën për 5 minuta, hiqeni enën dhe fshini pajisjen me një nap të lagur, kundër milingonave. Vendosni lëkura limoni në parvazin e dritares, deri në balkonit ose të qarat e mureve, nga ku mund të hynë milingonat dhe insektet të tjera. Këto të fundit i urrejnë limonat dhe aromën e tyre. Freski në shtëpi. Mbushni një tenxhere me ujë, erza dhe lëkura agrumesh, si që janë karafili, kanela dhe portokalli. Lërni të zjedhë dhe do të zbuloni se shtëpia do të ketë një aromë freskie. Si të largojmë insekte dhe parazitët nga dollapët e ushqimeve. Prania insekteve në dollapët kur ruajmë ushqimet, sigurisht është një gjë vërtet e bezdishme dhe e pakëndshme, por edhe pa e shëndechme. Ndaj tyre duhet të veprohet me shpejtësi për t'i larguar sa më parë, por përdorimi elementeve kimik nuk është një gjë e këshillueshme. Kjo edhe për shkak të faktit se ato mund të ndotin ushqimet, duke na rrezikuar edhe më shumë shëndetin. Mënyra më e mirë në këtë rast është përdorimi i disa prodhimeve të tjera, natyrale të cilat japin po të njëjtin efekt. Ndër antiparazitarët natyral më të këshillueshëm janë dafina. Insektet e parazitët nuk e durojnë dot aromën që ajo lëshon. Kështu që një fletë dafin në dollapin ku ruajmë ushqimet do të ishte një këshill e mirë. Kujdes kur ajo thahet, duhet të zëvendësohet me një tjetër të freskët, karafili. Të njëjtin efekt ka edhe përdorimi i karafilit. Nëse dëshironi që përveç qëllimit kryesor të jepni fund që doni të pastroni vendin, edhe aromës për këtë qëllim mund të përdorni edhe vaj livande, vaj ekualipti, mente ose vaj limoni. Një tjetër këshill është edhe zbrazja her pasershme e dollapit dhe pastrimi dhe larja e tij me ujë dhe uthull. Pasi ti keni kryer këto që ne ju sugjeruam, dollapët tuaj do të jenë gjithmonë të pastra dhe të lira nga parazitët. Kur bëhet fjalë për pastrimin e shtëpisë, të gjithë ne mundohemi të zgjidhim produkte më të mira larse duke menduar se kjo është zgjidhja më e mirë për të siguruar higjienën e saj, por shpeshherë mania për të blerë sa më shumë solucione larse përkthehet në shumë kimikate dhe substanca toksike në ambientet ku jetoni, si dhe shpenzime të tepërta që rëndojnë xhepin e çdo konsumatori. Për këtë arsye duhet të gjeni zgjidhje alternative të cilat përveç se efektive nuk dëmtojnë shëndetin. Ju nevojiten tre përbërës, krip, uthull molle dhe sot buke. Kombinimi këtyre tre përbërësve të jetë ekologjike eliminon papastërti dhe bakteret nga banjoja juaj dhe i rikthe shkëlqimin e humbur. Mund ta përdorni për larjen e hidrosanitareve, sikundër edhe dushit dhe murit. Shtoni në një shishe tre lugë gjelle krip, tre lugë gjelle sot buke dhe një liter uthull molle të ngrohur paraprakisht. Bashkoni në një shishe në form sprucatori dhe më pas përdoreni. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe
Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon tonë.